Mëngjesi. Me kënd po flasim? E, po flasim me një banore të Veternikut. Po, zonjë, cili është problemi? Them për që 24 orë ujë nuk e. Nuk keni ujë që 24 orë. Vjen pak, ndoshta në 3, 4, 5 të mëngjesit edhe nalet menjëherë. Hiq nuk ka ujë? Hiq nuk ka ujë. Do të që 24 orë, që sa kohë është ky problem? Po flasim veç tash 24 orë të fundit apo ka më shumë? Dje tanë ditën nuk ka pas ujë, deri dikur natën nuk e di kur kena fjetën ma, ka qenë ndoshta në 4 në 5, nuk e di as vetë kur ka ardhë natën, tash një kur u çu mëngjes nuk ka ujë prapë. Po. Po ju kuptoj. E përmenda, pra do të flasim me Arjeta Mjekun, do ta pyesim edhe për këtë pjesë. Ku saktësisht, zonjë, jeni ju? Në cilën Rruga Holbrook në Veternik. Rruga Holbrook, po. Po. Në rregull. Faleminderit shumë për raportimin, zonjë. Ditë mbarë. Faleminderit juve. Ditë mbarë. Do pyesim patjetër edhe Arjetën edhe për këtë pjesë.